دیدی شو بونیم جمالی اغا صدی می کوی دیم منی ویدیو ترین کانالین تون می لویم پاب جی لای لویم ایرین کانال چورت اغا صد بندوسا چو می بونی ویدیو پروپر یو بمیر سه منی دیم ویدیو نری اغا صد جینا می لویم پاب جی لای دیم کچک پر سه منی پیلو دیم کتای ویدیو مطرنی بانی لایک سبسکرب کانالین نسو سه کنی با اغا صد Jena ka vazhdojna me video, me të një gjemë prom video në rejë, që shukum për më të sot, ko me bu një video, ko me pësu një video, me lojnë PUBG Lite edhe. Pro, tash jena ka vazhdojnë, mos arë një gjemë për një like, se shkër kanoni, nëse si kini po edhe. Tash, na jena ka vazhdojnë prom me video, ka me bu një video shumë e fort edhe, mos arë një veç like, me lojnë komente, apo kini që e për në të bojnë, të zikë pepër të vetë bojnë, ka i konë perfekt, të që tash vazhdojna edhe tash dojnë, ka kena me bu. Pro me këtë lojt tren kanal që nga ka vardje e kom instalu jëm kon live për besoj shukët edhe thonë të kom kon live për shkak të në shkollë në thonë të mjetë të shkon nga e obligim që abi obligim të gotë që kom e buo i kom do dikura thonë tjera që që për ato e dhe sot të minëm në kon live dhe që djem tash nga veç vazhdojnë a edhe kasojnë që kera me buo. Oke, e morëm qëto dhe me thonë mërën duhet mi bërë reload dhe mërën se që ku i marrës nuk janë reload nuk janë reload dhe që e mërën nga e se që se po t'jamin e admi e pakrej e bëjmë reload se atë që në që e po e që lënë e pa mush në ala që që t'jamë vazhdojnë atash atë përse që zonë i lojët nuk është shumë i madhë tash him që t'u e me ndretim se live e post live pra ish po katastrof që që tash na vazhdojnë që do të me dion që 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 nga dhe mune një një që që djanë që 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 mënen edhe më gjanë që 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 në në kanë po që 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 djemë hadë vazhdojna edhe o, aro me ndru me që se tim sa që të gjithë zoni e pati marë që se tash u do një shtu me së tim i një gjithin se tim sa të adhe në të nërë dhe se që më në gjithë e ndesha më hëndë që tash që e bëjmë tri vërë që kjo dhe se që është një që që game play volume edhe që ja udhjem 4 veti e qërë djemë kur del video jam atër që ta duhet me bërë nëse ati manjë videos për vidjen tjetër djemë e qëri e bëj dhe më të të tim të të ndrejtja dhe të të videoja tjetër kamo kërë nga manjë një të tjetër për diba kësak të atë qësh një bërë që ka është qësh tag, oke? Pra, qësh kjo, këtë jërëm të ati me fëj, qëli dyrë të i marë armë, pluma, gjithë shka me fërës për atë tash nuk ka përgjithër, nuk pas nashë me e-jëm të normal qësh level 1 dhe nga nalë që tu të bëjnë a lu djemë dhe ma të një thëmja së këmi po të asojmë që shkame në shku pra e morin qëto që që të pas të një shka dhima edhe qëto edhe qëto e morin qëtash ofër jina me e mu shtonë të mkrejt këna mojë pluma këna mojë gjithë qëta dhe qëta dhima allo pluma shka në këmë e dy armëve që këna të bëllë që ka djemë ka jetë shumë mirë live streamit djemë këmë bo ki la për ato edhe sa të vendu se këmi këmi një a përse apet kom pas me bu vizje po në shumë që shkas nga vini që që në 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 Duma të staj që po t'jem e të ndjia o kjo e të ndjia në rubi shkot kje fora kjo së tarelli e di vetëm duhet edhe mja 60 duma që stajna edhe dhe të kjo mos të mëllime një hatë
mycket dialogare, dialogare på det just med att känna drejt med att kanske skicka med just med att känna på kaka med serie efter sådana ton. Nu ser jag nåse jag video kan man få en fort kvalitet i dem och sen drejt så att man inte behöver kvaliteten skulle då ni kret dhe besoj që kam ju vu ma mirë kualiteti se e ku poti në live streamit që po mune shtash në janë dushu mune një me bu tash 420 fire dhe me thë mune një me bu kualiteti nëse së është mirë për gjerësit videos është kam breqët dhe fejë dhe ajo në breqët në kalimin e kohës tash edhe ku del kjo video e shto dhe me thë në zonit janë që shështë e di që te ju njëhet djemë të adendit te ju njëhet zoni lojës te une nuk njëhet nuk e di pse shumë mire kena posa terë me një edhe lojën dhe gjuse edhe me mikrofon po nuk e di jo o të shprisë të aflisë vlojë jam për ato e të e shkallirë ok jam të ashtu në gjithë në gabun do të me shku që këne dhe më të njëna ka shkëna drejt ruin që ta që nonën e djath që këne na e pas të poqinki pro edhe e këne na drejt e pas të më rrinë me shku që e që këne drejt shkërën ka rrinë që të më thonë dhe që besoj që ta që do të me gjithë në kjartë që shkështu në të mundëm e po masi jena rrethet edhe jena ka shkena ka mirë që atare besoj që s'ka më nëmëzër problem në mundë në ishte edhe paker të në rritën jena nisa dhe e edhe shumë bide është rrethi aldon një kartë dhe mapi rrethi është aldon ka uj, ka ocean ka mi thonë nuk e di që është mapi djem që dhja një ka e shimi pra po im përbojmë alo lusë nga vinët e brajtëm e bënëm killin e parë për shot jem dishka shka pëndel të ekroni kuq po ka kësim, po ka kësim kërë po ka fërë sandwich muzëm në bandit që shkën që në në një backpack level 2 tak shkën që në të dhe tash e përdojnë bandit të zhë bandit që me kitin do të me thonë djemë të kitin të rullu tak tak në një me përdojnë dhe të drink energy, I can have drink energy for me as a fish that I'm going to use this now we have to throw my throat my human chest I think I'm going to get back my to go around in the top this is your owner commit this one now this is a fish this is a fish I'm going to do the score and then make a beat then you can drive energia ka bendole nga muzët që të gjëtë që të bërë është parë në reload, space endë në të një bërë që një bërë në lërë dhe me thonë ka përdo të tash me shku unë jem ka shkën drejtë një dagon do të me shku që një nga drejtë një ka rëzoki diku rëzoki asa nga nga bëllana diku në malë ka mua që diku ka që kjo pjesë që të një nga gjithë ka mund gjithë rejtë 100% mundë po fa në ta marim edhe po njësëm i me një herdja të që besoj që një përqej killi i par e di shumë o kondityf jo të ashtë killi fort me thonë po o fond killi mirë që që me loj par nuk kena të nëvojë nga solo solo kena i fort po të dojë kom hisë solo dy killa djem të shëni dhe jëmë vë një par proje shumë dhe tre iqet, na ja morim që ta na morim backpack level 3 edhe dhe që na dhe në sen dhe që në që të kena pluma dhe që ka të poti që të ndohë që të në sen dhe të ratë edhe po të një ja morë që të dhe një në në që tjetër pas ka një nivel kej tjetër të lutit
kus tasoihin tai missä kokeissa on ja kukkokamot kukkulosmas. Kadun loo, tsyre te kääri! Okei, diem, tsykio ke ne video e for, diem, i bona dy kila, tsykio besoj që ju ka përgjy nëse dëni mu fy diem, sa ma shumë video tjera, besoj që sëzon të komu kona pet live, si prom, dhe me thonë edhe kena me vërë që su kila në shtarë, nëse kome vetë një shok kushe ka këtë dojë djemë edhe me lutë duhet ose skuad dhe se me juve, nëse do një djemë shënëma një emri në komente po edhe mësar një më regjistru në Discordin tem, e keni linkin description kështu që djemë që kjo ka videoja edhe shimi pra në një video tjetër edhe ose live stream, kështu që djemë që kjo ka edhe e keni të listat kështu që shumë të.